optuar nga parlamenti, përgjësia ndahet, është kolektive. Ai nuk është më i pandehuri. Jo, jo. Ai është dhe do të ngjelet i pandehuri kryesor. Ali Baba, po pse edhe 40 hajdu të tjerë do duhet i bashkëngjiten? Kjo është çështja. Kjo është çështja. Prandaj, kjo thirrje që unë bëra në fillim nuk kam asnjë shpresë juve edhe mund të i bashkëngjiten. Juve identitetin tuaj, dinjitetin tuaj keni lënë pengt aty. Historia, nuk e di, a merri ndonjë dorë eurosh apo jo, a ju lënë në koncesion droga apo jo, a ju japin ndonjë tender apo jo, kjo është historia juaj, por kjo nuk mund përdoret si alibi nesër, për të shfaqsuar para ligjit dhe para burgut. Kjo është një problem i madh. Pyetja e fundit, pyetja e fundit që besoj kushdo do duhet ta bëj për të kuptuar atë se çfarë se na u përgjërua dhe na mëngjyë zonja ministre për kulturën, identitetin, për historinë. Po më çoj Fabian Tindiri. Po më la, që të atëm? Qërë vërë dhe unë mërë? Qërë vërë dhe unë mërë? Qërë vërë? Po pëse më shanë mërë vërë shatë bërë unë që të shashë? Qërë vërë dhe unë mërë? Qërë vërë dhe ka pyetje tjera. Lutem. Ky pra është ai njeriu i cili u thotë shqiptar ju bëfsha nënën e ju bëfsha rob. Ja ky pra, ky është ai që ka mbledhur ju të gjithë këtu. Turpe faqezës. Të pak të nderin tuaj personal do duhet ta mbasi. E do të mos bëni pjesë, bëni pjesë e këtij pastani. Po faleminderit. Faleminderit zoti Alibet, lutem. Interpretimi i idenë për teatrin e ri që do ndërtojmë. Interpretim politik i shkëlqyer, aktor më të mirë nuk ka për të pas teatrin e ri. Ju lutem. Aktor më të mirë nuk ka për të pas teatrin. Ju lutem. Po ja keni marrë dorën me ashtu regjistrim më shumë ai Albana. Albana ja keni marrë dorën. Ai lutem. Turpin secili ta mbaj për vete, lutem. Secili ta mbaj për vete turpin. Lutem. Zonja ministre, duke qenë se falutem një sekond. Duke qenë se është bërë një numër i konsiderueshëm pyetjesh nga kolegët, mbaroni me përgjigjet e para, të vazhdojmë me pyetjet të tjera nga kolegët. Sepse kam frikë, falutem. Kam frikë se do humbas edhe rëndësia e përgjigjeve që pret opinionin. Do i bëj pyetje gjithë. Lutem. Lutem. Shumë rregullore apo se. Falutem. Po të lutëm, po të lutëm, duroni e erë, duroni mërë punë. Ore, gjithë jeni rol ju, do aktroni gjithë sot. Gjithë do aktroni, pa mëra. Atërës, Sonja Ministre, i keni mbajtu shënin pytjot, pa kjotëm, pytjot. Ju lutëm, e bana, jam pytje për të bërtit. Do të amari shtjallën edhe ti. Do të amari shtjallën edhe ti. Ti norën dyke e komisionin tënda, ti atje fillon drama. Lutëm. Kushe do nga kolekte mi të Shumicës, e kemi një kështu, kolekte mi të Shumicës, kanë pytje, kludëm, mos e ngre dorën, zotit Bumshi, se e ka regulloria një këte, kludëm, e ka një këte, dakord? Do një regullore, regulloria e ka një këte, edhe pytje, se mduket pa kludëm, se i kuptojt deputet të ri, por nuk kuptojt vjetrit. Nuk nga trohot faza e pytjeve me diskutime. Duhet kuptosh mënyrën, do njështë se bëhet pytja.